Surja El Kadr Mekase 5 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të Gjithëmëshirshmit Mëshirëplotit Ne e kemi zbritur Kuranin në natën e Kadrit. E kush mund të ta shpjegojë ty se ç'është nata e Kadrit? Nata e Kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Engjëjt dhe shpirti Xhebraili me lejen e Zotit të tyre zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet. Paqe është ajo deri në lindjen e agimit.